qytetar në Derë. PSKS-ja Akademie kushtuar 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës ishin përveç kuvendarve edhe përvaçsues të institucioneve të ndryshme. Një fjalë rasti para të pranishmëve ka mbajtur kryetari i komunës Mytyr Haskuka, i cili tha se Republika, pavarësinë së cilës po e kremtojmë, ka bazament sakrificën e shumë brezave të cilat së fundmi u kristalizuan me luftën e UÇK-s edhe në sakrificën sublime të komandantit Adem Jashari. Kjo histori e rezistencës duhet të na shërbejë gjithmonë si udhërrëfyes për forcimin e vendit tonë si qytetar të barabart të Evropës. Urime 10 vjetori i pavarësisë Kosovës. Republika që po e kremtojmë ka bazament sakrificën e brezave të kristalizuar në luftën e UÇK-s dhe në sakrificën sublime të komandantit Adem Jashari dhe të familjes së tij. Kjo histori e rezistencës do të na duhej të bënte qytetar të barabart të botës dhe të Evropës. Me të gjitha drejtat, ashtu si i kanë të gjitha shtetet në rajon, ashtu edhe Kosova do të duhej të ishte e njëjtë. Por, ja që kemi disa barriera të cilat po na pengojnë, në të cilat duhet bashkarisht të punojmë që t'i këtej kalojmë. Kemi probleme të ndryshme, kemi probleme me arsimin, me shëndetësin, papunësin, dhe si rejloj, kemi edhe varfrin dhe shumë qytetarë të cilat të vetmen dëshire kanë liberalizimin dhe të ikin jashtë Kosovës. Këto duhet të ndryshojmë. Duhet të kthejmë perspektivën qytetarëve të Kosovës dhe të rinjve tanë, që të rinjë këtu, të punojnë këtu dhe të punojnë për të mirën tonë të përbashkët. Përvaçsuesit e grupeve të kuvendarve në fjalimet e tyre uruan të gjithë qytetarët e komunës, duke thënë se edhe në të ardhmen na presin angazhime edhe më të mëdha për të realizuar synimet tona për një jetë më të mbarë për popullin tonë shumë të përvuajtor. 17 shkorti i vitit 2008 është akti më madhështor i historisë së vendit tonë. Është çasti më sublim i gjithë historisë së Kosovës. Kjo datë madhore është kufiri kohor që ndon historinë e re të Kosovës nga e kaluara e saj tragjike. Sot, ne së bashku, festojmë vitin jubilar të pavarësisë së Republikës së Kosovës, një arritje e madhe historike, ditë dhe vit i veçantë për Kosovën. 10 vite të pavarësisë së Kosovës shënjojnë kalimin e një decenie të një shteti të ri të dalur nga pas lufta. Me vështirësi, përpjekje çlirimtare, sidomos në luftën e fundit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe me sakrificën e madhe të familjes Jashari dhe me shumë dëshmorëve që ranë për këtë ditë. Për gjatë këtyre 10 viteve ka pasur edhe gjëra të mira, ne nuk shohim vetëm bardhë dhe zi. Por fatkeqësisht shteti ynë është në vendin e fundit në testin arsimor të PISA-s. Sakrifica e shumë brezave për të jetuar të lirë, të pavarë dhe me dinitet u arrit me 17 shkurt 2008 dhe kjo ditë do të mbetet përjetësisht në historinë e Kosovës si kurorëzim i një procesi të gjatë e qëndrestar i mbuluar me lavdi, me gjak e sakrifica të panumërta. Ditët e veçanta si kjo detyrimisht na bëjnë të kuptojmë çdo mund, ta kujtojmë çdo mund, çdo djersë, çdo pikë gjaku të derdhur dhe çdo gurë që është vendosur në ndërtimin e shtetit tonë. Të gjithë qytetarëve të Prizrenit dhe Kosovës, në emër të strukturave të Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe në emrin tim personal, t'ju uroj gjithë qytetarëve për pavarësinë e vendit tonë, duke u dëshiruar një prosperitet dhe për vjetorët të ardhshëm t'i festojmë në mënyrë më dinitoze edhe në momentin ndoshta më të rëndësishëm se ky. Pjese aktiviteteve të sotme për shënimin e ditës së pavarësisë ishin shumë zyrtar të institucioneve të ndryshme që veprojnë në Prizren.